është shumë interesantë të qoshë, pëse bombardonë Rusia në përëndim? Rusia nuk ka asë një lojë, bëjmë gjithë dhe akord që Rusia s'ka asë një lojë interesit vendosën në përëndim. Po ka teritorë sa duash, Rusia s'ka lojë. Se, sigurisht ka teritorë për të, Për të blokuar kanalet e furnizimit Jo, jo, jo. Jo, se vazhdojnë furnizon jo. me gaz përëndimin nga të. Jo, për blokuar furnizimin nga pjesa përëndimore, forcat Ukrajinës e në pjesë ekonomikisht. Për, për të vazhdojnë dhe për të pasur, për të qenë edhe një periud pas luftë, sepse ne nuk kemi pytur se si mund të mbaroj kjo luftë. Dhe një nga mënyrën se si mund të mbaroj kjo luftë, është Rusia të ndaloj e të kësh, dhe të mos firmos si marveshe pache e ka bërë me Japoninë, ka që në luft dytë botërë, s'ka firmos në botër, e marveshe dhe vazhdojmë për biznes. Dhe qështja është që Sot e kësaj dite, lindë pyetja ekonomikisht këtë vënd që quet Republika Federative e Ukrajines, që me drejt bledje përmëndin që ka povullësi Polake, ka povullësi i Bjeloruse, ka povullësi i Ungareze. shteti Ukrajines Ungareze, nuk është federative, ka, është shteti Ukrajines, poshtë, pa federative. Pra, kështë shteti federative i Ukrajines, një, me do dojëtojë ekonomikisht? Dhe asë kushtë nuk jepë të përgjizje, në dërko, që vetë kontinenti, po vuan pasojat e një lufte që ka 20-25 dit, apo 50 dit sa e emisot që ka filluar. Dhe as nuk e jep të përgjitë, ti mund të shkosh në Bruxelles edhe të flasin gjithë krimet, Putini që është kriminell, caton që është i qëmëndur, caton këshu që është e është me ekonomin që do bëhet. Sepse kështet rezikon që të shkoj në uri edhe De faliment. Pak.